ku je më mirë në botë, ku je pritje. Ajo, ajo mërë, ajo, ajo je pritje kara, ku je më mirë në botë, ja. Ditë natë, ditë natë, ditë natë, as i një zoni, as i del emri, i bën për... Majlita sot është... Si jeni... Ja, ja, ti e më regullë. Ti është mirë. Ku je më mirë në botë, ku je pritje. Ajo mërë, ajo, ajo je pritje kara, ku je më mirë në botë, ja. Ditë natë, ditë natë, ditë natë, as i një zoni, as i del emri, i bën për... Majlita sot është... Si jeni... Ja, ja, ti e më regullë. Ti është mirë.